e cime të tjera zhvillime. Është përuruar ditën e sotme në sheshin qëndror të qytetit të Kuçovës, shtatorja kushtuar pilotit Donald Hoxha, i cili humbi jetën tragjikisht gjatë fluturimit stërvitor në grisht të Malësisë së Madhe. Është përuruar sot në sheshin qëndror të qytetit të Kuçovës, shtatorja kushtuar pilotit Donald Hoxha, që humbi jetën tragjikisht gjatë një luftimi stërvitor në grisht të Malësisë së Madhe. Rrëzimi i helikopterit të ushtrisë ndodhi më 6 prill gjatë një fluturimi stërvitor në zonën e Shkodrës, duke shkaktuar vdekjen e dy pilotëve, Donald Hoxha dhe Florian Deliaj, si dhe plagosjen e një ushtaraku. Në ceremoni ishin të pranishëm komandanti i forcave aerore shqiptare, general Vladimir Avtiu, efektiv të repartit të Farkës, ushtetar vendor, familjar e shok të Donald. Kryebashkiaku i Kuçovës, Selfo Kaplani, duke deklaruar se kuçovarët janë rritur me fluturimet, ka pohuar se ky qytet naftëtar, ku lindi dhe u rrit Donald Hoxha, pasi e nderoi me titullin e lartë qytetar nderi, sot e nderon veprën e tij me shtatorën e ngritur në këtë shesh. Komandanti i forcave aerore, general Vladimir Avdia, ka pohuar se ky bust nuk është vetëm i Donald Hoxhës, por edhe të gjithë pilotëve, teknikëve dhe specialistëve të këtij qyteti që e zhvilluan ndër vite aviacioni shqiptar. Për Vesel Hoxhën, babai e dëshmorit Donald Hoxha, kjo shtatore në sheshin e qytetit ka vendosur në vend derin e djalit të tij, që u vra në krye të detyrës. Ndihem krenar, respekti juaj më lehtëson dhimbjen, tha ai, dhe falenderoi Ministrinë e Mbrojtjes edhe për faktin që e rreshtoi mes dëshmorëve të Avdeut. Donald Hoxha, pilot i 27 vjeçar nga Kuçova i diplomuar në Universitetin Federiku i II në Napoli, kishte fituar gradën e togërit dhe bashkë me kolegun e tij kapitenin Florian Deliaj gjatë një fluturimi stërvitor në bordin e helikopterit EC-145 u rrëzuan në 6 prill 2016 në ujërat e liçenit të Shkodrës, pranë fshatit Grisht të Malësisë së Madhe, duke humbur jetën. Pakor më pas vdekjes tragjike, dy pilotët u shpallën dëshmorë të Avdeut, ndërsa qyteti lindjes së Donald Hoxhës, Kuçova, e shpalli atë qytetarin.